sa dush sforcohu. Veni vedit detyrime, përcaktime, barriera, kufizime, rri për mrena tona skicave e kornizave, por dije një gjo, se keme e po vedin, konkretisht të ju shndru, sepse dashnia, gjestet e bame me dashni, veprime që dikush ban për vlerësimin që ka na i tejet, ata kanë me detyru me dal jashtë të çdo lloj kornize, të çdo lloj kufizimi që ti ke vuve vetes tone. Nuk ta shndron zemrën ngurtësimi e detyrimi i shumë çkaje që ti ke vu për bazë. Norma detyruese e përcaktuese nuk e lën zemrën tonë me kënd lirë. Mos ke frikë me dash, se te ke fundit për i këgjaj e ba. E veprimet që e bahen karshitejet për shkak të një lloj mirënjohje të thellë, mos i përbuz vet Zoti i ka leju me kënd të mëritushme për ty. Lene pra Zotin me shkri zemrën tonë për ngurtësimeve, se e ka bë tof për mrekullina të mëna, për ato.